Ja, ku jemi sërish bashk, dhe tani është koha që të flasim për javën për të drejtat dhe mbrojtjen e fëmijëve, organizuar nga SOS Fshati i Fëmijëve, dhe në vjen në titullin Bashk Rritemi. Për të në treguar më shumë se si po përmbylle, sepse nesër në fakt do të përmbyllen gjitha këto aktivitete që ka nisur nga e hëna, do të kemi një bisedë me këshilltarën për monitorim dhe vlerësim në SOS Fshat, zonjën Mjellma Luma. Përshëndetje Mjellma, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Nëse keni ardhur zonja Luma, kishim filluar kështu bisedën me projektin, jeni tash 19 vite në pjesë e SOS Fshatit, një institucion i jashtëzakonshëm, një kontribut shumë të madh. Na trego për këtë javë kështu edhe si ka shku fillimisht. SOS Fshatrat e fëmijëve tradicionalisht e shënojnë ditën ndërkombëtare të Konventës për të drejtat të fëmijëve për shumë vite me radhë, edhe si vjet, normalisht kemi vazhdu me aktivitetet të shumëta. Kemi fillu javën me vizitën edhe këtë tradicionale tek avokati i popullit, ku fëmijë tonë kam pas mundësi të diskutojnë me te edhe të shtjelojnë çështjet cilat atyre ju kanë interesu, të diskutojnë me avokatin për temat të cilat për pyetje që i kam pas, apo për çka do tjetër në të njëjtën kohë është nënshkru edhe marrveshja për vazhdimin e bashkëpunimit tonë të shumë të gjatë që e kemi me avokatin e popullit. Ka vite kur ai vjen te ne, si vjet ai na ka prit neve mësafir, kështu që ka qenë një fillim shumë i mirë i kësa jave. Pas këtë me rëndë, kështu, a? Po. Një shkon ju, pas të i vjene, po. Një të shumë. Pastaj kemi vazhdu me aktivitetet të ndryshme, kemi pas vizita edhe nga Komisioni për të drejtat të njeriut, barazi gjinore, e kanë një emër të gjatë, kështu që kërkoj falje nëse nuk muj me të krejt emrin, si do që të jetë, edhe aty fëmijet kam pas rast me kuptu ma shumë për punën që kë komisione bëm, për rolin që kë e ka në përcaktimin e edhe realizimin e të drejtave të fëmijëve, sepse ashtu si e dim qysh prej vitit 1989 Konventa për Kombet e Bashkuara i përcakton të drejtat elementare të fëmijëve, por si vjet për shkak të njërës prej këtyre të drejtave elementare ne jemi fokusu e kemi pas fokus punën në strehimin familjar apo fuqizimin e sistemit të strehimit familjar në Kosovë, sepse konventa përcakton që se cili fëmijë ka të drejtë të rritet në një familje. Edhe duke qenë interesi më i miri fëmijës që të rritet në familje, ne kemi punu bashkë me institucionet lokale dhe qëndrore, me organizatat partnere, me donatorët, që të sjellim një program për prindër, metodologjia, modeli i praktikës Pride, për herë të parë në Kosovë. Kemi fillu me këtë program, kemi fillu implementimin e këti programi në vitin 2021, edhe kemi punu bashkarisht me ofrues të shërbimeve sociale, me familje strehuse, edhe me partner të tjerë, që kjo program të kurorzohet me një ceremoni, certifikimi, për ofruesit e shërbimeve sociale edhe për familjet strehuse dhe sos familjet. Nëse më lejoni, kisha elaboru veç pak për këtë program. Ky program ka fillu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dikur e viteve 90, dhe është punu nga një numëri madhi profesionistëve, është punu nga profesor të universiteteve dhe në bashkëpunim me prindrit strehuse dhe me prindrit adoptus e kanë kriju një program të strukturuar dhe të standardizuar për të për selektimin, rekrutimin edhe përkrahjen e familjeve strehuse dhe adoptuse. Në qartë. Sigurisht se ka edhe shumë sepse është punu në detaje saj për këtë këti programi, por kisha propozu që me ju këtë dhe njëherë
ka fundi, por po ndalemi tek këto vizita dhe po më intereson tek pjesa e vizitës tek avokati i popullit, që përmendë është diçka tradicionale, megjithatë besoj se çdo vjet, duke ditur edhe kuriozitetin e fëmijëve, po ashtu edhe imagjinatën e tyre, besoj se ndryshojnë edhe pyetjet edhe temat të cilat trajtohen. A mundemi më i përmend disa prej interesave të fëmijëve në këtë vizitë kësaj jave? Fëmijët gjithmonë janë shumë kreativ, si në pytje, si në interesa. Ka pas pytje nga më të ndryshme, tu më poetik i një, për shembull një shqetësim i fëmijëve, ka qenë, vazhdon të jetë, që kanë kërku ndoshta me e shiku pak në këtë pik, qantat i kanë shumë të randa. Tëtë sasia e librave që duhen me u marrë në shpi dhe me u këthy, është shumë e madhe dhe është një diçka që fëmijët kanë shprejt që kishin pas qef, ndoshta me... E, me gjithë një formë që e matë lita. Me gjithë një formë për me... Mos me lëvizë pa këtë proces. Në thonë, ka pytje të ndryshme, ka interesat të ndryshme, Dinë edhe t'ju që disin nga njerë, shumë e pyta, po? Në fakt, ndo njëherë, ndihemi krenar, normalisht, po ndo njerë zdihemi edhe që zdo përgjigja? Janë shumë të fuqizuari, dinë të drejtat e tyre të gjithë, ne nësës punojmë shumë në ngritjen e vedijës të gjithëve, e në veçantë edhe të fëmijëve, për të drejtat e tyre për mbrojtjen e fëmijëve. Për gati më shumë se 15 vite, sos fshatrat e fëmijëve kanë në politikën për mbrojtjet fëmijëve, të cilët jemi, pa modesti, po e them, jemi pionjer në Kosovë në këtë pik, kështu që është një diçka që fëmijët janë shumë të informuar, edhe fëmijët din edhe si me ju qasë, çka ju intereson është si mundën edhe ata, ndoshta në të ardhmen me u bë avokat i popullit, më thonë është... E shohin si një profesion potencial edhe për ta në të ardhmen. Mirë, përmendit diçka shumë të rëndësishme, që është se këta fëmijë i din të drejtat e tyre. Po në përgjithësi, në qovë se flasim për vendin tonë, sa mund të jemi që respektohen këto të drejtat dhe për cilat janë ato të drejtat elementare që janë të pa kusht në zbatim në vendin tonë? Në fakt, të gjitha të drejtat e fëmijëve janë të pa diskutueshme. Konventa e Kombeve të Bashkuara i kërkon që në bashkëpunim me shtetin të realizohen këto të drejta, është drejta sociale, ekonomike, kulturore, të cilat duhet të realizohen për fëmijët, bashkarisht me institucionet qëndrore edhe lokale, bashkarisht me partner, ne punojmë vazhdimisht në avokim, që të avokojmë që se cili institucion, sepse është mision, është punë, është obligim i se cilës organizati, se cilit institucion që këto drejta t'i kenë pik të parë për gjatë punës e tyre me fëmi, kushdo që punon me fëmi. Kështu që në bashkëpunim me partner, avokojmë në vazhdimësi që se cili organizati, se cili institucion t'i respektojë të këto të drejta. Pra po thëmë ka të drejta shumë, neve që na përket me që jemi organizati, cila punon me fëmi, punon edhe fokusohemi në kujdesin afatgjatë të fëmijëve, fëmijëve që kanë humbë kujdesin prindror, si vjetë në veçanti jemi fokusohen në të drejtën e fëmijëve për të pas familje, të drejtën e fëmijëve për edukim, për shkollim, për gjitha këto. Konventa i ka dikur edhe 54 nene, cilat kanë të drejta të shumë ta. Zënja Luma e përmende shumë mirë sosin, është një krenaria zakonshme që ai institucion me vërtet punën edhe një edhe si Radio Televizion Publik Kosovës, po edhe tashmë kur vjen babadimri të fëmijët, kështu gjithmonë edhe ato kartelinat e famshme që i keni, po më intereson të di për sosin përgjithësi, për rritët numri fëmijëve, që ka nevojë për kujdes, besoj e di që mani edhe statistika, ndoshta vit mas viti, edhe i përcjellni këto, gjë që në edhe në konvent edhe këto drejtat që ju po i thuani sot, besoj që ju ndihmojnë shumë edhe me statistika që i realizojnë. Po, statistikat janë normalisht pjesë
e punës. Momentalisht në SOS Fshat ne ofrojmë shërbime përmes kujdesit alternativ, më thonë shërbime të kujdesit afatgjatë. Kemi programin e gjysmë pavarësimit, i cili është program për të rinj, të cilët fillojnë edhe përgatiten për jetën e pavarur, edhe është programi i fuqizimit të familjes, i cili është program që punon drejt parandalimit të braktisjes apo të shpërbërjes së familjes. Në kujdesin alternativ, momentalisht i kemi 37 fëmijë, të cilët jetojnë në SOS Fshat. Në programin e gjysmë pavarësimit i kemi dikur 12 të rinj, ndërsa në programin e fuqizimit të familjes i kemi përfitojnë nga shërbime tona, sepse programi i fuqizimit të familjes ofron shërbime psikosociale, të edukimit, fuqizimit ekonomik, edhe nga ky program përfitojnë dikur rreth mbi 600 fëmijë, duke i përfshirë familjet e tyre bëhen dikur rreth 900 përfitues që përfitojnë nga ky program. Bëhet një punë shumë e madhe, bëhet një punë shumë fisnike, edhe por normalisht kjo punë nuk mund të bëhet vetë pa përkrahjen e institucioneve qendrore, lokale, partnerëve e në veçanti donatorëve. I keni përkraje, është numri përkrajes, përgjithësi jeni të kënaqur? Kemi përkraje, normalisht që ka përkraje institucionale, asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Gjithmonë fëmijët kanë nevoja ndoshta më shumë. Nevoja të ndryshme edhe përkraja nga të gjithë vetëm se shkon edhe e shton edhe më shumë cilësinë e punës tonë edhe punës me fëmijë. Ju përmendit se që ndoshta edhe interesi kryesor i gjithë juve që punoni në organizatë është që të mos shpërbëhet familje dhe ato familje të cilat ka nevoj për një dorë, ju asë gjatë një dorë dhe mundoheni me indimu në mënyrë që ata të vazhdojnë të qëndrojnë bashkë. Në të tila raste, janë familje që përfitojnë prej vitit në vetë apo janë ka edhe prurje të reja, dhe kush janë ato familje që ndoshta janë më me prioritet për SOS Fshat? Në programi i fuqizimit të familjes ka fillu të implementohet që është prej vitit 2007. Edhe karakteristika e këti programi është që nuk është, të më thonë, ideja është që të përkrahet familja deri sa të arri që ndrushmëri, apo deri sa të fuqizohet familja të ketë një stabilitet. Të ketë një stabilitet. Edhe të gjithë dim që për me mbri aty, ajo nuk mund të realizohet vetëm me një aktivitet apo jo, që familjet që ndrojnë në programin tonë, 2-3 vite, deri në momentin kur ato i marrin të gjitha shërbimet e nevojshme, marrin shërbime psikosociale, marrin shërbime edukative arsimore për fëmijët, marrin trajnime përfitojnë për princi të mirë, edhe në fond mandej, mas një kohë që ndrojnë në program, fillojnë të marrin edhe përkraje fuqizim ekonomik, i cili pastaj ju ndihmon familjeve të krijojnë atëve që ndrushmërinë e tyre në mënyrë që dhe në atë mënyrë parandalohet shpërbërja edhe të jenë në gjendje të kujdesen për familjen e tyre ashtu si që dhe duhet të kujdeset një familje. Po te kriteret për me u bë përfitues të kësaj ndihme janë prindrit vetë ushqyes, ndoshta një rrugë apo janë prindrit të cilët po kalojnë në përvështirësi të ndryshme në jetë. Do thot nuk mund ta ceki një kriter të caktuar. Zakonisht në këtë pikë kemi shumë bashkëpunim të ngushtë me qendrat për punë sociale. Zakonisht qendrat për punë sociale janë ato të cilat i referojnë familjet në nevojë. Kushtet janë, por mund të edhe të vetë referohen. Familjet normalisht, ata që veç mendojnë se mund të përfitojnë nga programet tona, mund të vetë referohen, ne jemi në Veljani, dira është e hapur në vazhdimësi. Kushtet janë të mira, që në Ljuma në përgjithësi, kushtet brenda komqensës, njërë dyrë më duke që janë me të vërtet, po pas tërti objektin përgjithësi, infrastrukturës. Po, na jemi... E themi gjithmonë jemi familja ma e madhe në Kosovë, edhe në familje, se s'lim familje kushtet janë se e ma mirë. Edhe jeni kënaqur edhe me këtë pjesë. Gjithsesi. Po mundohemi të shfrytëzojmë minutat që kanë mbetë të kthehemi edhe një herë tek programi për prindër përmes metodologjisë Pride.
U përmendën disa prej këtyre detajeve, po aktualisht ky program është në proces sipër, ka një fazë kur do të nisë? Jo, programi ka fillu implementimin në vitin 2021. Gjatë vitit 2021 ne kemi realizuar një numër të madh trajnimesh për punëtorët, për ofruesit të shërbimeve sociale edhe për familjet strehuese. Domethënë kemi mbajtur trajnime në vazhdimsi edhe në fund të këtij procesi janë certifikuar dikur edhe 105 persona. Prej tyre janë certifiku 7 master trainer, janë certifiku 23 trainer, edhe janë certifiku 41 familje strehuse, edhe sos familje në ofrimin e shërbimeve. Do me thonë, kjo ka qenë aktiviteti cili është realizu dje, ndërsa në vazhdimsi për javën që po, për, edhe për nesër, në këtë frym, sos fratrat e fëmijëve nesër për uran qendrën e re mbështetëse për strehin familjar, ku kjo qendër do të ofroj shërbime edhe do të ofroj përkrahje për si cilën familje strehuse apo edhe familje adoptuse të cilat do të ke nevojë në të ardhmen për përkrahje, qoftë për prindër apo edhe për fëmijë të cilët i kanë në kujdes. Kjo realisht nga Rusia, apo jo? Po, është program i licencuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është program i cili implementohet në diku në shumë vende të botës, por në Evropë diku rreth 20 shtete evropiane implementojnë këtë program. Edhe për fat të mirë, edhe ne jemi ndër ato shtete, edhe po, është risi, është një program i mirë, është program i cili është sjell në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë, edhe që po shpresojmë që do të gjatë viteve në vijim do të hynë edhe në legislacionin sekondar për implementim. Kështu që kjo ka filluar me u implementu edhe jemi tash veç po vazhdojmë me punën. Kjo është një lloj broshure e këtij programi, edhe më bëri përshtypje edhe këto 2-3 fjalitë e fundit që po duam të lexojmë. Pra, modeli i praktikës Pride theksohet se prindrit strehues dhe adoptues janë një burim i rrallë dhe i vlefshëm për sistemin e mbrojtjes së fëmijëve. Pa ta, fëmijët që ka nevojë për kujdes e të cilat ndahen prej familjeve të tyre biologjike nuk do të kishin mundësi që të rriten në një familje. Pride thekson se të jesh prind është një privilegj, jo një e drejtë, por që një fëmijë të mbrohet, kjo është e drejtë dhe jo privilegj. Vërtet, dhe shka është shumë e vërtet dhe e gjithë komplimenti është për të gjitha ato familje të cilat afrohen edhe marrin një fëmijë, e strehojnë dhe ja ofrojnë atë që ndoshta për shkaqe të ndryshme jeta juaj ka mohuar, po jeni të kënaqur me numrin e interesimit të këtyre familjeve strehuese, prindërve adoptues? A ka mjaftueshëm apo familje strehuese gjithmonë asnjëherë nuk ka mjaftueshëm. Thonë në këtë rast do të shfryzoj rastin të kërkoj nga familje të cilat kanë vullnet. Don për të bërë familje strehuese së pari duhet të kemi vullnet të mirë për të kujdes për fëmijët edhe bashkarisht. Mandej familjet strehuese mundën përmes programit edhe në bashkëpunim me ekipet përkatëse, mund të vendosim vetë nëse dojnë vazhdojnë të jenë familje strehuese apo jo, por është gjithmonë ka nevojë për familje strehuese. Ka rritje të numrit të këtyre familjeve, ka rritje vit pas viti? Po. Është duke shku nga rritja apo Po e cik i gjithmon ka nevoj për një numër matë, kështu që se cila familje që mendon që mund t'i ofroj një shtëpi, ngrohtësi familjare dhe kujdes, janë shumë të njësorë. Mendeni që duhet ndoshta shteti ose nuk më ditash edhe pjesa sosit, u ndihmohet atyre familjeve që ofse ato familje vendosin ta marrin një fëmijë, ka ndë një lehtësi për ta qëfë për posë shtëpis, ambientin ndoshta edhe ndë një, po e them kështu, bursë për atë fëmi, ka metoda ndryshme, që ndoshta mi abu edhe ma të letë dhe atyre familjeve që i marë. Po, normalisht, qeveria në këtë rast ofron një shumë të caktuar për se cilin fëmi, do me thonë, paguan
për secilin fëmijë i cili është i vendosur në atë familje. Është një shumë e caktuar, të cilën e ka caktuar qeveria, kështu që po familjet strehuese kanë përkrahjen financiare të një shumë të caktuar nga qeveria për kujdesin e fëmijëve. Kanë në të njëjtën kohë, nëse më lejohet të cek, i veç për realizimin e këtij për krahjen tjetër për familje strehuese, po e them edhe një herë, është edhe programi Pride, i cili fokusohet në 5 kompetenca. Janë kompetenca të njohuritë dhe aftësit të cilat familjet strehuese duhen me i pas, në realitet janë dikur e 22.000, por të cilat janë shkri në 5 kompetenca, e që njëra ndër ato, përveç kompetencës që është mbrojtja dhe mbështetja e fëmijëve, plotësimi i nevojave zhvillimore apo adresimi i vonesave zhvillimore, bashkëpunimi me familjen biologjike dhe kompetenca e 5 dhe kompetencë që është shumë e rëndësishme është angazhimi në punë si antari ekipit. Do të familjet do të punojnë bashkë me psikologët, me qendrat për punë sociale, me organizatat jo qeveritare, me shkollën, me policinë, me të gjithë që bashkarisht të i adresojnë të gjitha ato vonesat, të gjitha nevoja zhvillimore të fëmijës në mënyrë që fëmija të mirë rritet edhe të zhvilloj potencialin e ti të plot që në fond kur del nga kujdesi alternativ të jetë një antar kontribus i shoqërisë. Mirë shumë. Shumë vërtet. Mirë, unë ju falenderoj shumë që në këtë mënyrë edhe ne u bëm pjesë e kësaj jave kaq të rëndësishme për të drejtat dhe për mbrojtjen e fëmijëve. Edhe uroj që edhe viti që vjen, sepse tashmë vetëm jemi në përfundim të këtij viti të jetë i mbar edhe me çdo të mirë për ata fëmijë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.